Njoja e grupit të gazmen bardit si në komisionet e timore, por edhe në diskutimin e ligjeve të rëndësishme, ka sfumuar lulzim bashën, këj fundit pa kënajsin e shprehu nga kuvendi zjedhor në Kurbin. Revolucioni shpallur me buj u flijua për dy komisione hetimore. Njëri prej cilve, sot u njoftua që kanë mbaruar hetimet, se diku tjetër flen lepuri, te marveshja fam keqe e kushtetutës 2008, për të mbajtur monopolin, për kandidatët për deputet, për të kontroluar sistemin politik, si që ju a ka lënë trashgimi Ramizalia. Në fjalën e tij ai deklaroi edhe bisedime për krijimin e një koalicioni zgjedhor, ku theksin e vuri tek listat e hapura dhe kalimin në një sistem proporcional kombëtar.